Aktivitetet për 400 vjetorin e themelimit të Tiranës së bashkia e kryeqytetit i ka shtrirë edhe në fushën e sportit. I tillë ishte edhe Kupa Tirana 400 vjet në volejboll për meshkuj e femra, ku fitues dolën ekipi Studentit për meshkuj dhe UMB e volley për femra. Finalet i ndoqi nga afër edhe kryetari i bashkisë Lulzim Basha, i cili për hir të pasionit të vjetër për volejbollin kishte hequr kostumin e zyrtarit. Në këtë kuadër jam shumë i njohës organizatorëve dhe sponsorëve që krahas organizimit kampionatit kanë vendosur të ndalojnë dhe figurat e shquara të volejbollit shqiptar. Po mendoj që nderimi më i madh për figurat e shquara të volejbollit shqiptar është talenti, forca dhe energjia këtyre kampionëve dhe gjithë atyre që morën pjesë. Urime për fitoren, urime për titullin e gëzuar. Gjithashtu u shpërndan edhe certifikata mirënjohje për volejbollistët ndër vite duke vlerësuar kontributin e tyre në këtë lloj sporti.